Unaza lindore në qytetin e Shkodrës ndonë se po mbushën 3 vjet nga përfundimi i saj, shumë pak ka ndikuar në normalizimin e qarkullimit automjeteve. Ajo nuk shfrytëzohet thjesht sepse sinjalistika në hyrje të qytetit vazhdon të jetë orientuar majtas për në unazën përëndimore ose në rrugët e qëndrës, dërsa për në pjesën lindore është lënë në dëshirën e drejtuesve të automjeteve. Nënkryetari bashkisë Dritan Meta thotë se vërtet ky është një problem, pasi unaza lindore i përket juridiksionit të autoritetit rrugor kombëtar dhe akoma nuk i ka kaluar bashkisë. Unaza perëndimore është në juridiksionin e bashkisë Shkota, ndërkohë që unaza lindore është aktualisht është në juridiksionin e autoritetit rrugor shqiptar. Ne kemi si detyrë funksionale sigurinë e mjeteve në rrugë në kuptimin e sinjalistikës, aty ku ka juridiksion. Dhe për këtë kemi bërë maksimumin dhe akoma është në proces raporti, sepse ne gjatë vitit parashikojmë vendosin dhe përmjësimin e sinjalistikës qoftë horizontale, qoftë vertikale, aty ku konsiderohet i domosdoshme. Meta thekson se bashkia në bashkëpunim me aktorët e tjerë që kanë të bëjnë me sinjalistikën rrugore, po punojnë për rikualifikimin e sistemit të qarkullimit dhe të tabelave, gjë për të cilën është miratuar edhe fondi përkatës në buxhetin e këtij viti. Me buxhetin e miratuar në 2016 është parashikuar një zonë edhe sot marrëdhënia është në proces, pra është një procedurë prokurimi. Fatkeqësisht e kam thënë edhe herë tjera që gjithë procedurat e prokurimit nuk realizohen kohë për arsye të pamvarur edhe nga bashkia Shkodër, për çështje procedura është APP-s, për çështje plotësim dokumentacionit nga operatorët që marrin pjesë në procedurë, kështu që nuk është kritë lehtë. Megjithatë ne kemi dhënë rëndësi të veçantë sepse është parashikuar me një zot veçantë pikërisht te kjo rubrik. Procedurat burokratike që kanë të bëjnë me tenderat apo ndryshimet e varësisë vërtet kërkojnë kohën e tyre, por ajo që na duket e pajustifikueshme dhe e papranueshme ka të bëjë me faktin se ndërkohë që unaza lindore e Shkodrës prej vitesh është në parametrat e më të mirave të mundshme për qarkullim, akoma nuk shfrytëzohet me kapacitet të plot, ndërkohë që qyteti i Shkodrës vuan nga trafiku i rënduar i automjeteve gjatë të gjithë vitit.